Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajalin wa ala jami'il anbiya'i Allahi wal mursalin. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm, mëshirëplotit, falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e madhëruar. Paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit e profetët e Allahut të madhëruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Për sot do të flasim inshallah për temën të drejtat e vëllezërve. Në ajetin 71 të surës Tauba, Allahu i madhëruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu. Ulaika sayarhamhumullah. Inna Allaha azizun hakim. Besimtarët dhe besimtaret janë miq për njëri tjetrin. Ata urdhërojnë që të bëhen vepra të mira dhe i ndalojnë të këqijat. Falin namazin, japin zakatin dhe i bindën Allahut dhe të dërguarit të tij. Këta janë ata që do t'i mëshiroj Allahu. Vërtet, Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Islami i kushton një rëndësi shumë të madhe vëllazërisë. Vëllazëria në Islam është një nga shtyllat morale më të rëndësishme që forcon unitetin, mëshirën dhe solidaritetin mes besimtarëve. Kurani i shenjtë dhe Suneti i bekuar i profetit dhe i ehlibetit, paqja qoftë mbi ta, e paraqesin ummetin si një trup të vetëm, ku çdo individ ka detyrë të kujdeset për tjetrin ashtu si kujdeset për veten e tij. Profeti Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, e përshkroi vëllazërinë si një lidhje që të i kalon gjakun dhe lind nga besimi, nga drejtësia dhe zemërbardhësia. Prandaj, Islami e ngre vëllazërinë në nivel të shenjtë, duke i dhënë secili besimtar të drejta dhe përgjegjësi që sigurojnë harmoni, bashkim dhe paqe në shoqëri. Vëllazëria ka të drejta që duhen njohur dhe respektuar në mënyrë që ajo, pra vëllazëria, të realizojë qëllimet e saj dhe të arrijë objektivat e saj në mesin e ummetit, në mesin e shoqërisë. Më poshtë po paraqesim 10 të drejta prej të drejtave të vëllazërisë. E para është dashuria për të përvullajë. Islami rekomandon që besimtari ta adhurojë vëllain e tij besimtar. Disa transmetime e konsiderojnë këtë dashuri si një të drejtë të besimtarit ndaj vëllait të tij besimtar. Imam Bakiri, paqja qoftë mbi të, ka thënë: nga të drejtat e besimtarit ndaj besimtarit është që ai ta mbajë dashurinë për të në zemrën e tij. Pra gjithmonë besimtarët vëllezër ta duhen nga njëri tjetrin. E drejta e dytë është gëzimi i zemrës së tij, i vëllait. Është transmetuar se i dërguari i Allahut, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi, ka thënë: kush e gëzon një besimtar, më ka gëzuar mua, dhe kush më ka gëzuar mua, e ka gëzuar Allahun. Pra sa madhështore pra është kjo vepër. Pra ta gëzosh vllain besimtar me një fjalë të mirë, me një dhuratë të vogël, me ndihmën, me përkrahjen,
sepse i dashur i zemrat tona pra profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi ka thënë se kush e gëzon pra një besimtar, thot, më ka gëzuar mua. Dhe kush më ka gëzuar mua, e ka gëzuar Allah. Dhe nuk ka kënaqësi më të madhe që Allahu pra të jetë i gëzuar me ne. Ndërsa Imam Bakri paqja qoftë ka thënë, Allahu nuk është adhuruar me asgjë më të dashur për të se sa futje e gëzimit në zemrën e besimtarit. Pra gjithmonë të përpiqemi që t'i gëzojmë zemrat e njerëzve dhe jo t'i trishtojmë ato. E drejta e tretë, ushqyerja dhe veshja e tij është një nga të drejtat e besimtarit ndaj vllajt të tij që ta ushqejë kur ai është i uritur dhe ta vesh kur ai është i zhveshur. I dërguari i Allahut, profeti Muhammed, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: nuk ka besuar në Allahun ai që ngopet ndërsa vllai i tij besimtar është i uritur, apo ai që është i veshur ndërsa vllai i tij është i zhveshur. E drejta e katërt është përmbushja e nevojave të tij. Muslimani duhet i plotësojë nevojat e vllajt të tij, sa t'i lejojnë mundësit. Imam Sadiku paqja qoftë mbi të ka thënë: kur ndonjë musliman ja plotëson nevojën një muslimani tjetër, Allahu i lartësuar thot: shpërblimin tënd e kam marrë përsipër unë dhe kënaqësia ime më e pakët ndaj teje është për xhennet. Sa madhështore pra. Sa i madh është shpërblimi kur po plotësojmë nevojat njëri tjetrit brenda mundësive. Ndërsa Imam Sajjadi paqja qoftë mbi të ka thënë: nevojat e njerëzve ndaj jush janë prej mirësive të Allahut për ju. Prandaj mos u lodhni nga këto mirësi, pra nga përmbushja e nevojave. E drejta e pestë, ndihma dhe mbrojtja e tij. Njeriu përballet ndonjëherë me situata të vështira ku ka nevojë për mbështetje dhe ndihmë. I dërguari i Allahut, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: kur një musliman ndihmon një musliman në një vend ku cënohet nderi i tij dhe shkelet shenjtëria e tij, Allahu e ndihmon ato në vendet ku ai ka më shumë nevojë. Kur një njeri braktis mbrojtjen e një muslimani në një vend ku cënohet shenjtëria e tij, Allahu do ta braktisë atë në një vend ku ai dëshiron ndihmën e tij. Dhe kushdo që ndihmon vllajën e tij besimtar, Allahu do ta ndihmojë atë. Përsëri profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi ka thënë: Allahu është në ndihmë të besimtarit përderisa besimtari është në ndihmë të vëllait të tij besimtar. E drejta e gjashtë, falja e gabimeve të tij. Nga të drejtat e vëllait besimtar është që ai t'ia fal gabimet dhe t'ia mbulojë të metat, sepse ai pra besimtari nuk është engjëll i pagabueshëm. Besimtari është njeri dhe ndonjëherë mund t'i ndodhë të gabojë. Njeriu her pas here gabon e her pas here vepron drejt. Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë: njerëzit më të këqij janë ata që nuk falin gabimin dhe nuk mbulojnë të metën. Prandaj pra, gjithmonë të jemi falës ndaj të tjerëve, dhe të jemi pra mbulues të metave dhe jo për hapës të tyre, që fatkeqësisht sot vetëm me një buton për hapen të metat e të tjerëve në për rrjetet e ndryshme sociale. Gjithashtu, Imam Aliu ka thënë: vëllai yt më i keq është ai që të detyron ta durosh sjelljen e tij dhe të shtyn të kërkosh falje për gjëra që si ke bërë.
Dhe kjo është akoma më e keqe. Është pra akoma më e keqe në mesin e vëllezërve, nëse pra ka person që detyron tjetrin të durojë pra sjelljen e tij dhe detyron të kërkojë falje për diçka që nuk e ka bërë. E treta e shtatë, lehtësimi i vështirësive të tij. I dërguari Allahut, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi ka thënë: kush e nderon vëllain e tij musliman me një fjalë të butë dhe ja largon vështirësinë, do të jetë gjithmonë në hijen e Allahut dhe i mbuluar me mëshirën e tij për aq kohë sa vazhdon ta bëjë këtë, pra ta nderoj dhe t'ia lehtësoj vështirësinë vëllait të tij. E drejta e tetë është këshillimi i tij. Nga të drejtat të ndërsjellta mes vëllezërve është pra edhe dhënia e këshillës së sinqertë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi ka thënë se cili prej jush le ta këshilloj vëllain e tij ashtu siç e këshillon veten e vet. Kurse Imam Sadik, paqja e qoftë, ka thënë: "I këshillues për krijesat e Allahut për hir të Allahut, sepse nuk do takosh atë pra Allahun me ndonjë vepër më të mirë se kjo, pra se këshillimi i të tjerëve, apo këshillimi i vllait tënd besimtar." E drejta e nëntë, ta ruash atë në mungesë, pra kur nuk është i pranishëm. Muslimani duhet ta ruajë dhe ta mbrojë vëllain e tij besimtar në mungesë dhe të parandalojë çdo dëm që mund t'i vijë atij. Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, në lidhje me këtë ka thënë: "Ji mbështetje për të, pra për vëllain, sepse edhe ai është mbështetje për ty. Kur të jetë larg, ruaje në mungesën e tij, dhe kur të jetë i pranishëm, vizitoje, nderoje dhe respektoje, sepse ai është nga ti dhe ti je prej tij." Besimtarët, si thuhet në hadith, janë pasqyrë për njëri tjetrin. Dhe drejta e 10 dhe e fundit është t'ja duash atij atë që ja do vetes tënde. Një njeri e pyeti Imam Sadikun, paqja qoftë mbi të, dhe i tha: "Më këshillo." Imami pa Imam Sadiku i tha: "Të këshilloj me devotshmëri ndaj Allahut dhe me mirësi ndaj vëllait tënd musliman. Duaje për të atë që do për veten tënde dhe urreje për atë që e urren për veten tënde." Sa të mrekullueshme pra këto të drejta, për të cilat urdhëron feja e pastër islame. Na urdhon Kurani i shenjtë. Feja islame ka për qëllim përhapjen e vllazërisë, dashurisë, unitetit, paqes, sigurisë. Të dashur vëllezër dhe motra, në përfundim të temës mund të themi se të drejtat e vëllezërve përfaqësojnë një nga vlerat më të rëndësishme shoqërore dhe shpirtërore që njeriu mban gjatë jetës. Vëllazëria nuk është vetëm lidhje gjaku, por edhe përgjegjësi, kujdes, respekt dhe mirëkuptim i vazhdueshëm. Vëllazëria ndërtohet mbi dashurinë e sinqertë, mbi mbështetjen në ditë të vështira dhe mbi gëzimin e përbashkët në ditë të mira. Kur vëllezërit i respektojnë të drejtat e njëri tjetrit, familja forcohet, shpirti qetësohet dhe shoqëria bëhet më e shëndetshme. Mirësia, falja, komunikimi i mirë dhe ruajtja e nderit e dinjitetit të njëri tjetrit janë themelet që e bëjnë këtë lidhje të qëndrueshme dhe të bekuar, pra lidhjen e vllazërisë. Prandaj, ruajtja e këtyre të drejtave nuk është vetëm një detyrë morale, por edhe një rrugë drejt paqes së brendshme dhe harmonisë së përbashkët. Vëllezërit që qëndrojnë pranë njëri tjetrit, që e duan dhe ndihmojnë njëri tjetrin, bëhen shembull për të tjerët
dhe krijojmë një trashëgimi vlerash që mbetet për brezat që vinë. Allahu i madhruar në ajetin 10 të surës Hujurat thot: Bismillahirrahmanirrahim, innamal mu'minuna ikhwa faslihu bayna akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun. Në të vërtetë, besimtarët janë vëllezër, prandaj pajtojini vëllezërit tuaj midis tyre dhe kijeni frikë Allahut në mënyrë që ju të mëshiroheni. Pra, vëllazëria çon në fitimin e mëshirës së Allahut. Nëse duhem të jemi të mëshirshëm, atëherë le t'i përmbahemi vlerës së lartë të vëllazërisë dhe të bëjmë sa më shumë pajtim të mesin e vëllezërve dhe të mos përhapim përçarjen, urrëtitjen, armiqsinë në mesin e tyre. Allahu na ruaj dhe na falë dhe na mëshiroft të gjithëve. Allahu ju bekoft ju dhe familjet tuaja kudo që t'jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin me ju.